Faleminderit. E para një herë, kryetare, mirësh në japësh gjithë fjalën. Jo, se s'mund të ndash me syze pas syze që eros dhe me baluke. E dyta, me ndër mua betit... Ke qefë të bësh vetë humorë, se po, po, asiri... Po, kam, pa tjetë, të jo, përqenë edhe knaqesh, po, pra se mua se... E, po, po, pra po, knaqem. Dhe dyta, me ndër mua betit, s'kam lëm fjalim pa përmend bujqësinë, dhe nuk shopë se nuk duhet flasë sot. Kam ngritu skemën këtu para 2 vjetës, 3 vjetës si vidhesh me fondet e i pardit. Jeni dëshmitar dhe shikoni gjithë fjalimin. Po qesh me shëmtuara sot, me shëmtuara, unë nuk kuptoj do të ministrinë e bujqësisë, kur a zhëbëreja sot ka dhe dokumentacionet dhe dokumentacione ardhura nga Olafi me provat që kanë ardhur, që ja shpërndarë këto prova. Jo vetëm ka ardhë, po dhe provat. Deri këtu ka shkuar Olafi, ndaj që sot duhet ishe emocion dhe jo ajo lloj votimi turpshëm. Kalojmë tek projekt deklarat për forcimin e bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit luftës. Lidhur me këtë pikë të rendit ditës, unë njoftoj se në datën 9/7/2024 u mblodh konferenca e kryetarëve, e cila me vendimin e saj miratoi propozimin e grupit parlamentar Demokraci dhe Integrim për miratimin e projekt deklaratës për forcimin e bashkëpunimit me Republikën e Greqisë dhe heqjen e ligjit luftës. Konferenca e kryetarëve vendosi që projekt deklarata të kaloi për në seancën e sotme plenare dhe pas prezantimit të projekt deklaratës fjalën e kanë kryetarët e grupeve parlamentarë. Filloj me prezantimin e projekt deklaratës. Edhe njëherë, zoti Bardhi, ju referova, jo, nuk e shkela regulorën, e thash, neni 98, unë nuk jap datë sa kohë që nuk kemi